Të njona thot kjo është shumë e mirë, thot vetë se fletë shumë me di, bërë zërë di, e ka që i këtë kishë. Nga Se ra nuk mund kam. të rrej këta gjona, e ka registru me vlani e emrin tem telefon. A bra, thuje. Laraska. Emrin telefon e kam registru Laraska. Se si Se ti Laraska, plasë. nuk përshan gjë ditën. Ja, ne.